Ndërkohë që Kiara Titon shikon duomon, unë shikoj pamjen më të bukur në botë. Sapo hap syt dhe ajo është pikërisht Kiara Titon. Ka treguar edhe një herë tjetër Luis Illi për sa i përket dashurisë që ka ai për Kiarën dhe ka treguar se këtë gjë tashmë e bën me dashurinë e tij më të madhe.